që është shumë e madhe për neve. Ka rëndësi të madhe. Jo, në fakt, unë thash jeni përkushtuar me krejt qenjen saj për këtë saj, ma dje vendoset me u këthy sërish me jetu në Kosovë. Qysh erdhe deri te ky vendim? Vendimi ka qenë kum pas shumë të shkurt për me vendos, për me ardhë mu këthy në Kosovë. Është një vendim, mu e temë se është Tiranë, se unë e kum lëm familje në Amerikë, vetë jam të jetu në Kosovë. Por nëse dënë diçka me bo për venin tënë, dohesh me sakrifiku diçka për të bërë diçka për të kontribuën shtetin tonë, për të miren e qytetarve tonë. Po që shumë pret prej familjarve dhe prej burit, kjo sakrificë që të e bërënë? Shife, u prit burri janë beson që onë mujë me bërë ndryshimet noja, ka shumë besim të onë që jënë për të miren e vendit, për të miren e viktimav këto, edhe me përkro, me mbështet që onë të qëndrojnë Kosovë, ta kry punën tem për viktimat edhe vajzat e kam prit mirë, po mërzia është, unë mujë me thonë se është madhe se nuk shifemi shumë shpesh se dhe Amerika, distanta është shumë e largë, kështu që e kanë prit mirë, po është një diçka që me të vërtet po sakrifikohen të gjithë për mua, për me qenë në këto. Por të riso ata sakrifikohen për drejtsin që t'i po kërkon, besoj duesh t'jesh edhe më e fort edhe më krenare. Unë jam krenare dhe unë jam e fort se shefe, neve ligjin në Kosovë në që neve si viktima, po në zdu me më po njerëzit mu si viktima, jam o thashti ka kalu, unë jam e mbjetuara, po du me që e mbjetuara e fort, edhe jo të jesë ashtu si viktime për mbëst e ku të djene. Unë jam e mbjetuara, po jam e mbjetuara e fort, e forcen që të kaloj edhe këto. Për këta arsye ju admirojmë ne gjithë në anën tjetër. Por si është kë riadaptimi me Kosovën, sepse u bo kohë që jetove në Amerikë, ta shi bjen si kur me ardhe dhe njerë me u shpërngull në një vend tjetër, realisht? Realisht i bjen ashtu, se ta shtu në komonë në Kosovë po jetoj këto, po në nuk është, edhe pse jetoj në Amerikë shumë gjatë, nuk është që kum harru se si jetohet jeta në Kosovë, kështu që nuk është... Me gjithat Kena ndryshu shumë, edhe për dërstane jena shumë a mirë se që kena qenë për para shumë e shumë. Po adaptimi nuk është një, përveç që mungon familja, nuk është një diçka tjetër që po mungon për atë që kena në Amerikë, se kom në Kosovë, përveç familjes. Do të thëtë veç burë edhe fmit po mungojnë prej asaj që kelo në Amerikë? Vetëm burë edhe fmit nuk është një diçka tjetër që mungon mu prej Amerikës, unë jetën në Kosovë pa problem, po të kisha burë në fmit, kështë me qenë shumë a mirë. A planifikuhet më ardhë ata, apo ta shti pas një kohë me u këthy prapë? Për momentin, jo, për momentin ata të qëndrojnë Amerikën e dhe që ndrojnë Kosovë dhe të bëjnë një balancë ato me shku me vizitu ata në Amerikë ose ata marrë me vizitu mu në Kosovë, po për momentin ata që ndrojnë atje. I vizitove në ndërkohë prej kur u shpërngulli e kënej? I kam vizitu dyherë edhe ta shjave në arshme për shkoj prapë, kështë që kam një vizim shumë madhë se është bo 6 javë që si kam po, e jave në arshme dhe të vizitoj pak për një javë është kohë shkurt, po ma mirë pak se heqë. Me gjithat kjo distanca, sikur e forcën edhe ma shumë se cilin raport në familje. Unë e shoh studentat kur shpërngullën prej shtëpisë e shkojnë në konvekt, krijohet një farë lidhje edhe ma e fort me prindrit, me fmit, me gjithë shka. E forcën se bëhet një rreth tjetër që kur t'jemi largas, kur ne nuk jemi bashkë, të mungojnë edhe sa që kur t'jemi bashkë, nuk i vrejmë fort. Nuk i vrejmë ose na irritojnë, po kur t'jemi ndamë edhe që ato na mungojnë, kështu që po. Edhe distanca e ka të mire në vetë. Ne i thamë që ju faktikisht jeni zëri i krejt grave, cilat kam përjetu të njëjtin, ose mësak të themi kam pas njëjtin fatë. Por, Zonja Krasniqi, so ka qenë e fështirë për juve në aspektin emocional, e them gjithmonë, me marë përsi për krejt të barë, edhe me i përfaqësu gjitha gratë që e kam pas të njëjtin fatë. Ka qenë shumë e fështirë dhe sot është e fështirë se është bove që e ka te kalu 3 vishin që unë e kam folë edhe na nuk e kemi asë një tjetër që folë publikisht me rëfujo ta që e ka ndodhë përveç shërete Tahirës Sulejmani që ka dënënsu rastin publikisht nuk kemi viktima që e marrin godzimin apo e ka